Rikthehemi në studio, miq të dashur, tani siç do të premtoj në pjesën e parë të emisionit, e kemi kolegun tonë Endritin, që i themi edhe i folim bashkë më të reja të sportit. Mirëmëngjesin të vetë. Mirëmëngjes, Gelin. Qysh je? Mirë, mirë, falënderit ti. Mirë, mirë, falënderit. A mujtë të më qua, jo? Po, po. Pa me probleme, më nxes, po, si do qofë mirë. Tua, sa bile ty që ta kena alion të premtëve me orë për njëve në më nxes, në gjysh të premtën së prita njëri më qu. A e ki të vikat pushem? Jo. A, së për vlega me ty në nëntja. Gjatë jovës pushem, a? Po, po, në nëtë mortën. Kecja, dyshe lëzete vikin. Asë që si atë në shame përshu të honën, të honën, dita me keqe. Ala jo. Na përshuaj vikin, ta më ndoj mu që me shkumpun të flja. Fjetë, me ndroj krojnë, gjithë. Oke, dhe përflja se më pak përndeshen që është në bajtë dje në basketbol, Kosova ka dojtë fituse nda Irlandës. Po, dje Kosova, këndarja Kosovës në basketbol i ka nisur ciklin para kualifikues për kampionatin botëror të vitit 2027. Dardanët triumfuan me rezultat 83-76 nda Irlandës, një vitore kjo e rëndësishme për vijushmërinë e Kosovës në këto kualifikime. Kujtojmë se vetëm ekipet e para të tri grupeve kualifikohen në fazën e dytë të para kualifikimeve për kampionatin botëror. Dardanët patën një paraqitje të mirë. Lojtari i gjashtë padyshim i Dardanëve ishte tifozeria e madhe e cila ishte pranishme në pallatin e rinisë dhe sporteve në Prishtinë. Ndërkohë ndeshja e ardhshme, Kosova e zhvillon të dielën në udhtim ndaj Azerbejxhanit, mbetet me oposit cila do të jetë edhe epilogu i këtij takimi, padyshim na nevojitet një fitore për me vazhdu edhe në fazën e dytë, e pse jo me shku edhe në kualifikime edhe në botëror, e cila është padyshim një ëndër për gjithë basketbolldashësit dhe gjithë neve në përgjithësi. A këmë qenë mundur me shku? Është pak problem, kampionati botëror ka ekipet më të mira të botës, përfshin ekipet më të mira të botës, Kosova nuk ka arritur asë njëherë t'i kaloj kualifikime dhe të shkoj në një kampionat botëror, por shpresojmë që pse jo të mos jetë kjo hira e forë që the nokullin për Kosovën për me mri në një event kaq madhor në basketbol. Okej, për shpresojmë shprejë sa në desë fundet. E vërte. Që që kemi na këtë shprejë, e? Kosova ka një ekip mjaft të mirë, tani sidomos edhe me trajnerin Rami Hadari, cili po bën një punë të jashtëzakonshme si me Pejën, ashtu edhe me kombëtarin e Kosovës të basketbol, ka yje të mëdhenjë në... Trajneri që nga i huje, e? Po, trajneri është Izraelit, është Rami Hadar, një kosisht është edhe trajneri klubit basketbolistik të Pejës, pro kampionit të Kosovës në fuqi. Okej. Gjithashtu është në bajtë edhe ceremonia e lauratëve të vitit 2023 nga Komiteti Olimpik i Kosovës. Po. Kush ka marrë çmime? Gjatë të mërkurës, në mbrëmje është në bajtë edhe ceremonia e lauratëve të vitit 2023, pa dyshim çmimet kryesore shkuan për sportin e gjudës. Sportistja e vitit u zgjedhë distria Krasniqi që pati sukseset e jashtëzakonshme edhe gjatë vitit 2023, e ndërsa tash gjatë vitit 2024 e presim edhe me një medalje tjetër nga lojrat olimpike cila do të mbahen në Paris. Sportisti vitit ishte pa dyshim Akil Gjakova që fitoj për herë të katërt këtë çmim. Akil Gjakova po ashtu po dhe sukseset të jashtëzakonshme theksohet medalja e artë e fituar në kampionatin e hapur evropiani cili u mbajt pikërisht në Prishtinë. Trajneri vitit për herë të 8 Ravazi u zgjedh Driton Kuka, mjeshtri i madh i gjudës. Njëri prej, mund të them edhe lirisht, trajneri ndoshta më i miri në botë në sportin e gjudës. Kombëtarja vitit në konkurencën e djemve u zgjedh kombëtarja tenisit, në konkurencën e vajzave u zgjedh kombëtarja futbollit. Çmimi special shkoi për klubin futbolistik Ballkanit që edhe këtë sezon korri suksese të jashtëzakonshme, duke shpallur fillimisht kampioni Kosovës në futboll dhe më pas duke arritur në fazën e grupeve të ligës së konferencës. Shpresa olimpike të djemët ishte Blerona Demi, kurse të vajzat Lonisa Reka, ndërsa çmimin për arritje të veçantë u nda për ekipin e karatesi, cili fitoj medaljen e bronzë në kampionatin botëror të karatesi ekip.
Ok, a ke pa lajmin për lojrat olimpike në Paris që ka më mbajt në vitin 2024, medaljet, e kemi lexuar një lajm që medaljet kanë me qenë të ricikluara nga një pjesë e kullës të Eiffelit. Apo jo, në e vas në po, në e vas në po e lajmë. Apo, e kemi përmend bashkë me Vjosën, në hashtag Gjese, ka me qenë një pjesë e kullës të Eiffelit që kanë punu diçka, kanë riciklu dhe ato medalje i kanë bo për sportistët që kanë militu të medalje. Një ansi, fatë shumë, një ansi, ma shumë. Që, pse jo, distria fe që... Jam 5 norma olimpike për gjullën deri me tani, distria, Nora, Kiljakova, Laura Pazio. Po shpresojmë që njerë për tyre kam napru një pjesë të Parisin Kosovë. Dhe jo vetëm. Shpresojmë që përveç sport dhe gjudës, medalet kemi edhe në sport e tjera, pse jo, gjë që kam munguar, fatë keqësish deri me tani, se jo me post medalje edhe në sport e tjera, kemi boksin, cili gjithashtu mundet me sjell medalje olimpike nga këto lojra. Okej, po kalojmë pak edhe tek futbolli vendor. Është një kampionat i zjartë. Gjatë mesjavës është zhvilluar xhiroja e radhës, java e 21 në Superligën e Kosovës në futboll, e që ka ndezur në tri fronte garën për titullin e kampionit, kjo pasi që Drita fitoj në shtëpin ndaj Ballkanit me rezultat 1-0. Ndërkohë Llopi kreu detyrën duke fituar ndaj Fush Kosovës me rezultat 0-3. Në ndeshje tjera Dugagjini mposhti Lirin 2-1. Feronikeli 74 barazoi 0-0 me Gjilanin dhe Prishtina humbi ndaj Malisheves 0-2. Renditja tabelare, Ballkani edhe më tutje është lider me 44 pikë, një më shumë se Llopi cili është i dyti dhe 4 më shumë se Drita që është e treta, pra 4 pikë është diferenca mes 3 ekipeve të para në tabel, të cilat do të thonë edhe fjallin e fundit sa i përket titullit të kampionit. Nuk është largë edhe Malisheva në vendin e 4 me 35 pikë, me gjitha të nuk është që po konsiderohet deri më tani njërin prej kandidatëve potencial për titullin e kampionit. Okej, e ndrejt me qafë gjithashtu e zhvillua dhe ndeshje në Ligën e Kampionëve? Po, ndeshje me shumë pak gola të shënuar, fatkeqësisht për neve futbol dashësve. Interi shënoi fitore minimale 1-0 ndaj Atletico Madridit, PSV Eindhoven barazdoi 1-1 në shtëpin ndaj Dortmundit, Porto triumfoi krejt në minutat e fundit me një gol të bukur nga distanca ndaj Arsenalit, kurse Napoli barazoi 1-1 me Barcelonën, pas 3 javëve do të zhvillohen edhe ndeshjet e kthimit dhe mbetet me oposse cila do të jenë ekipet të cilat do të kualifikohen në fazën çerek finale. E kur jemi te gorat evropiane, duhet me theksu që gjatë ditës së djeshme janë zhvilluar ndeshjet e kthimit në kuadër të 1/16 së finales në Ligën e Evropës dhe në Ligën e Konferencës. Tashme jam edhe 8 ekipet, janë zbuluar edhe 8 ekipet të cilat do të garojnë në fazën e 1/8. Ndërsa shorti për këto dy gara do të mbohet gjatë ditës së sotme. Mbetet në oposit cilat do t'jen ekipet cilat do të përbolen në 1/8 e finales. Pa dushim kemi ekipe shumë të forta, kemi Milan, Arsenal cilat garojnë në këtë fazë. Okej, arrova për cilë në kje për këtë? Në Barcelona, në. Kështë të në lumë Barcelona, jo? Barcelona, në Champions League, është një nivel më lalë, jemi konë dy sezonet dhe ka lume, jemi konë në Europa League, po ta që kemi rritë standardin. Okej, këka për ekipet ma dëpë, ta për. Ekipet pak ma dëpë, ta. Okej, gjithashtu, po kalujme dhe tek ndishet e fundjavës, cilat janë disa duelet më interesante në Superligën e Kosovës. Po, pa dushim, tash veçse ka fillu me unëze situata për titullet se theksova edhe me heret, kurse Llopi pas dy fitoreve të jetë rëndësishme e ka një përbolje shumë të vështirë, një test të vështirë ku do të përbolet në shtëpim me Prishtinën. Prishtinën cila pësoj humbje 0-2 në Mesjov do të kërkoj këndeljen ndaj Llopit. Kjo ndeshje zhvillohet të dielën, e të dielën gjithashtu përbollen edhe Drita me Dugagjinin dhe Liria me Fush Kosovën, ndërkohë të shtunën zhvillohen edhe dy ndeshje tjera, Ballkani ndeshet me Gjilanin dhe Malisheva me Feronikelin 74. Kujtojmë se si për titull kampion, ashtu edhe për mbijetesë është një luft mjaft e madhe, vetëse ka fillu me shku drejt rrethit të fundit Superliga e Kosovës dhe situata ka nisë me obo shumë interesante. Për një me po shumë interesante një për cilë ndeshje që apo ndodhë që po shkojnë është luft e madhe edhe për ekipet që shkojnë në
garat evropiane, po ashtu e kemi edhe kupën e Kosovës, fituesi së cilës shkon në kualifikimet e Ligës së Evropës. Ok, ku shkon me pas shansa mas shumë të prej ekipeve? Ballkani, Drita edhe Llopi janë tri ekipet e vendit të parë. Megjithatë, këtyre tri ekipeve do të shtohet edhe një ekip, bindet me u po se nëse këto trijat do njëra do të fitoj kupën e Kosovës, nëse ndodh kjo, atëherë ekipi 4 të renditur më i mirë në renditjen përfundimtare tabelare shkon në gjithashtu në garat evropiane. Kujtojmë fituesi, pra kampioni i Kosovës shkon në kualifikime për Ligën e Kampionëve, fituesi i Kupës shkon në kualifikime për Ligën e Evropës dhe dy vendet e tjera që mbesin shkojnë në kualifikime për Ligën e Konferencës. Ok, përveç në Kosovë, do të ketë edhe ndeshje të shumë ta në ligat evropiane. Po, e vërtet, do të ketë shumë duele interesante në top ligat evropiane, në Premier League, Serie A, La Liga. Në Premier League të shtunën Manchester United përballet me Fulhamin, City kampioni në fuqi ndeshjet me Bournemouth, kurse në mbrëmjen nga ora 21, Arsenali do të përballet me Newcastle dhe ndeshjen më interesante të kësaj gjiroje. Në La Liga, Barcelona do të ndeshet me Getafen, kurse po ashtu të shtunën, Mallorca e Vedat Muriqi do të përballet me Alaveshin, dhe me u po se qka do të ndodha, do të ketë një gol tjetër, apo më shumë nga sulmuesi Kosovar. Mallorca është duke luftuar edhe me tutje për mbijetesë në elitën e futbollit spanjoll. Të djelen Real Madridi do të ndeshet me Sevillën pas barazime të fundjavën e kaluar. Real Madridi pa dyshim se do të kërkoj këndeljen për me vazhdu me qenë lider në La Liga. Në Serie A, të djelen ndeshja më interesante e kësaj gjiroje në Serie A do të jetë pa dyshim Milan-Atalanta, kurse të hënë ndeshje interesante do të jetë edhe ajo mes Romës dhe Torinos. Okej. Okay. Atëherë pasim shumë ndeshje për gjithë fansat e futbollit që mund të më i përcjell. Okej, ndërtoj faleminderit shumë për këtë detaj. E kënaqësia ime. Gjithashtu, mos e gjithmonë ja rikujtojmë edhe shikuesve që mos më harrojnë të kliku Gazetën Express, rubrikën e sportit për çdo lajm. Për çdo lajm. Okej, faleminderit.